Patriotada, patriotesha, e disi parafrasisht jenë në njëtë në komilohen, ju i keni mundësin me rujtë shëndetin me ndorë dhe zemrën, ose me pësu fara toku këtë. Ju e dini me prezidentë që kam ikësi ju sot, po thomë, o, me eliminu menin edhe trunin, o, me morë fara toku, mu bo nervos, pa pos, hiqë nevoj. Plus i nonti, edhe 5 ditë vinë kreditat e fundit, mi pagu alarmi fundit, për ndryshe, ju trete e qike e bankës, zë tri jeni mënuar 3 ditë. Zoja Bonk, jeni vonuar me pagesë, nesër do të përfundoni të përmbarusi. Ju i kini mundësi mba piko, a me zhjetë musicu, pa kam e morena. Kam janin dhe patriota, që kam i dhomë rejli ropi lasë dardan. Se ja ka njës to, do fjallë kësia, për më akuzojë, për më dojnë shumë pesimist. Po kubre më zvekuam pesimist, babiko. Me politikani në mëzu, babiko, të ti me rana, babik. Me analista, s'po thonë me rana, por me futje kotë. Me lider fetor, babiko, futje kotë. Që vjen puna, rajnë dhe futbolerat, babiko, s'po maki, babik. A i pa ta tre legendat, midis diskotekës, babik, ti këshin zonin atë paraluës, ta një që au bo me Rumënina, mujti Rumënia. Je Rumënia e fort. Nga ishin, babikat, zdi ke ku atë topi. Ku me dito, babik, zda ka pi Rakim. Tu të na krejt falzë, babiko. Ta ka pi Zek Daniel, cini marun vëra njevëz, babiko. Krejt gjyra, ty krejt e thanol. Kam fa ju, kërkojnë a fali për fasusës. Kë janë marakit, rakist, qefit, krejt në regull. Plus, në zonë me fotografi, ishin dolë, bëjshin bejë, na dolë me hongër ushqim. Djema e ka njëzë me bon diskoteka, ushqim, babika, jo. So që di, babiko, se në shqiptarët kena afinitet për biznis. Kena afinitet për biznis, babiko, edhe në diskotek, babiko, ta bojnë ushqimin. Babiko, ka orë puna, babik, mu këthy në shve, në kod drekës, nëse këni hongër, buk ju pas bo mirë, mi anis me kalzu refimin se cilin shpis që ka bote ka bo, me përfundu mu abeti që gjatë ditës që ja ke ngull dikujna, se ka rej dikon me njerë të shpistojnë që me qupë të feri dagoni, a e mirë, ose të prej, kuna ki temperaturë. Që vjen puna direktus kësha pesu, për si njeri qështis, babiko, që me dhonë për federatin, këta zi e mazi, si njeri qështis, ku me ndosë lider tonë politike e kanë dëshmu vetin që në gjithanshëm. Ku me ndosë peshini Kosovave që përnau, ku me ndosë son të mi qitë në provim, Albini pas të 1%, e këna posë që është i zotin qeverisje, më njerë më shojnë ta është mercenara, anena knena, Isa ka dëshmu sukses, Ramushi sonde këmë të ndu këtyne mjavë kërku platforme qysh me pështu për fasuzin e Kosovës. Mirë mua, profesor! Mirë mua, fitan, përshëndit. Ajde, ma zotë, profesor!